monotonia së shtunës është thyer tashmë tek se Alpazar numëroi mbrojtjen e djeshme puntatën e dytë të këtij sezoni. Unik në stilin dhe llojin e vet, popullor dhe i dashur, spektakli humorit përcjell problemet e vendit dhe politikën përmes sarkazmës, ironisë, batutës dhe humorit të holl. Si show i nostalgjisë dhe i takimit me personazhet emblematik të artit shqiptar, të muzikës, teatrit dhe kinemas, Alpazar ka sjell mbrëmjen e djeshme një tjetër ikon, artisten e popullit Melpomeni Çobani me performance live, e cila riktheu sërish emocionet e interpretimit për aktoren. Po, më ka i nat, prandaj e bën këtë. Prandaj se mos kërkon ti marr burrin unë asaja. Pika. Melpomeni Çobani numëron 1500 role teatrale dhe kinematografike gjatë karrierës së saj 40 vjeçare në estradë. Për meritat e saj artistike është vlerësuar me shumë çmime dhe tituj, mes të cilëve mund të përmendim artiste merituar, artiste popullit dhe urdhrin e infrashëri klasit të parë. Ju lutem, a keni CV me vete? Po patjetër. A keni, a? Shumë mirë, nuk na duhet. Dhe nëse show i humorit fundjavës ju bën të qeshni, të ndjeni nostalgjik apo të reflektoni mbi shumë fenomene, Alpazar ka një moto për të gjithë dhe për të gjitha ndjesit. Merreni me të qetë, kështu ka qenë, është dhe do të jetë. Dhe që t'ja dilni në këtë drejtim, kujtohuni çdo të shtunë, ora 21 në ekranin e Vision Plus, është Alpazar.